دادو تريم هنا النشا كاتيش امبرتن دادو قول جيش بس كي ميعدو نكتو كور كي ميعدو ماتي Nga kemi arë? Ko kemi pasur shtëpi? Ko kemi pasur shtëpi? Largë di, largë. Që, atje, për të i detit. E djeli. Ko gjësh? Pse? A është bukur atje? Hajtë, më trego. Bukur është, bukur. Bere, njëhet tjetë. Bukur, e si? E pëse të të një arë?
animale? Yo wear a shirt. Bien, bien, siete este y tú y le te vite un. Ulve pieni capa. No pieni. Ocupo un gute sopú. E cam se pinta. Mas me lembro por cum te botas.
Mos e më ke djak. Leja dhe besër se gjallë i deku dhe të këthehet. Dhe të vitë të të shohë. Vëllë pak bërresh, mos qaj. Mos në likështë. Jetë fshryje, cëkoll. Nuk e turpaj. Edhe malën dhe e kapër, ti e tjetër. Ndaq, merë me vetë, motër e ki. E merë edhe djallë. Jetë rritët me tamë. I mbirë. Humbi pa shenjë pa gjuëm. Merë. Merë, cëkoll. Jo, lam, jo. Hanë është e juaj edhe fëmijë është i juaj. Sa të pritësh ti zërin e djalit, kjo le të pritë zërin e burit. Barës! Ndo, ba. Ti marën vlashtë e birën. Vacaruk, më jetë leje për... Deshët e të thëmë me gjedhe një fjallë. Të thëmë në mështë. Si njësi një qente të cavuk, parë në qofë sërnë dhe të dhimësëm, mësëm ushtonë. Dë gjë i këta burë, si i këtë gjaku të të fisit. Mire të këqi, shtu si ja. Mire ke për këtë e për të punë. Të mire të mitë, ju kam të gjithë. Mire për të gjithë në shkua. Për shkua edhe lejtë në ta. Të humë në bashkë në ta. Për shë se të ka bërë me ndje okë. O dhe amartë të qëftë nga do vafshë. Po pëse së njëse pra me tjerët? Pëse së njëse me tjerët? Së mujta, po bua së mujta. Nuk munda. Rritë dhe risa plakot, bivat i bi një fije bari. Me ty mendje, as nuk shkohet, e as nuk rrit. Bërë si ta mërë mendja. Por thonë, venet e huaja t'i lavdroshin, e to mos qofshin. Ashtu është, të lumë goja. Po e marë vetëm këtë shkop. Është i plakut, njërë pastë. Po. Na, vira. Njëra jetë i pjerë ujë. Gjatjeta burra. Tu gjatjeta. Po shkon së kështë? Borrap. Po me rrugë të gjatë. Po. Mani. Po tokën. Apo ashe tokën. Ha. Jo, rap, tokën, jo. Unë përshkoj. E tokën letar u jeshtë, tokën e mirë. Leta punon lau i male. Ndasht leta gritë nga pak sa mos të mullen therët. Nuk ka të është që i toka të qaj për zotë. Mirë vafsh pra. Babaj ka vendosë, ashtu duhet të bëhet. Pse parë? Nuk e di. Babaj e di pse. A do të kthehemi?
stai. A stai mizi dhe malje në përcodhen deri të treni. Tjetër her vje ive.
shërbimet administrative, shërbimet e veturës, shërbimet e vartarve. Mendove se për sy të zi punojmë ne këtu? Jo, adjo, jo. Ne këte e kemi buk. Nuk kam. Nuk më kam ndodhur më. Si s'ke? Njef. Kam metur vetëm 700. Tjerat ju sjellë kur të më vjen djali. Kur s'ke sa është dashur të varrosësh gruan? Djali më kthehet sot ose nesër. Jo kthej dy fish. Dy fish jo kthej. Ju lutem merrni. Dy fish jo kthej. Të mbanë për fjale. Nëse brenda dy ditësh nuk i sjell të hollat, ne do ta nxjerrim gruan jashtë dhe bëj çfarë duash me të. Maje me në dy ditë. Më falë që të dhe shgudat. Më falë nëse mundesh. A zë vdekin, vdekin nuk mund të bërë. Desha gjë bërë. E di ma i vise, nuk e ke lehtë. Thash, edhe unë kam vetur mbi kokë. Së mund të të dua të keqën. Së mundem. Ska mas kohë. Në është të nuk me zesë me njësi. Pranaj të lusë, nëse bardhi vjen, e mua nuk më gjen. Lere, lere, si e ti për lekje? Dhe shë të pregatis gjë? Kishe dashur që këto të mos më vjen e heshtrët. Edhe diçka i bi. Më ndohë që të pritish mire njëzit që vinë të nëshohin për plakën. Mos në skuq, para njëzve të huaj. Se më rakos fare për atë, ba. Ska kusht të vijet. Këtë e në zakon e tjerë. Nëse,
Nuk e gjen plakun. Mas me le këtu. Dërgome këtë grushë. Eshtrash 90 imin. 90 imin. Nëna ka thënë se babaj duhet të ri ende në mërgjim që të fitoj. Kruaj e letra dhe jepje bardit. Kur të vi. Të desh gjeba? Ja, ja. Natën e mirë.
ihtimali kapsayan 3 Ağustos tarihli son kredi mevduat verilerine göre yıl başında 562 milyar lira olan Merkez Bankası ve Eskontları 68 milyar lira ve 494 milyar lira. Avrupa. Buyur. Linda! Linda! Grigoni, deixa comigo com os carros. Oh, eu posso, posso. Só tinha que ir. Deixa andar, Joana. Essa Rita estava rosto escrita. De vida preta. Filha da Prisha com fama. A Rosicho. Lengo e memória. Să mă scrovă să ești smu. Trecută de o zi, ai gătă des. Ești pe smu. Kur pleacă ștăpia, ești băruic. Școțir. Precută de una ai cu oșt. Ai nu trebuie un cușcon. Linda, școțir aici. Ma cine?
Bütün van. Bak onu. Çti beş. Vdekej ka rrug të hapura. Aje si je bu. Kujrem të avare. A po mbajnë syta? Aje gja Sokoli. Sokoli të thua, eh? Kanë qenë një farë Sokolit. A i bashkuar në nërgim që kur isha fmi. Ke një ukur? Kujtoj se e mbajnë e men. A ka kënë të gjalla i farë Sokolit? Laun, edhe motrën e ka. Ajo është gjallë ngrata, por kalojtur pak nga mendja. Bur i vdish herët e kur i vdish edhe fmi unë djetë, u shkallua krejt. Malo, është gjallë. Lanë, uke. Maloja po. A i ka djemët? Gjëtë në e ti pa në Gjermani. Njëri i vdes atje. Thank you.
Gjithë në të kërë. Uroni, uroni një bërë. Uroni. A je i malës? Ishë nëshë për blonë. Me jush nëshë. Edhe ti shëndash. Se ke emri? Guri. 27 vjet i ke Guri Malës. 27. I gëzosh. A je ti Sokol? Ti shëndesh për djalin Fisnike, pas tjerët. Eja, ty më brënda. Më brënda, gjati. U është malve? Babaj vesë sa s'ka adhë. Aha. Mirë miqë. Thank you.
E shek kush më ka ardhur. Më ka ardhur vllau. Masa Sokol? Oh. Ta pas kam harruar ftyrën. Kur erdhe? Me ke? Vetëm. Vetëm tringë. Thank you.
që bëmë bardhin. Bardhin në përbot. Po, plakën e ke. Plakë ardhiqë. Edhe ty të kishë bekur djali. Kishë nësh i paçkë ke. Me ty e shokë shëndash. Nuk për besoj syve të mi. Ngriju pra të shkujm. Rrjo dhe pak me hënën. Unë përshkoj se ka modën plët njërës. Ti mu së vëno eja. Mos e vëna pra. Natën e mirë, Gjellan. Natën e mirë, Bi. Po dalë pak në rrugë. E, shkreta mash. Ju faruan të gjithë. Ngele vetëm si qiri. Hela kullën shkret, erë tu hana. Mosu vano, eja. Ya barat.
Dhe zë njët bisedojmë. Bisedat janë kryrë. Token ma kishitur, ja ku i ke parat numëroj. Nuk mund të numëroj parat e huja. Parat janë tuat, toka imja. As parat e mija, as toka jo të varat. Ta kam shiti to pazat, po e tani kazat, ja ku është e zotis saj. Po deshta, shesit ati parat. Kujtje, cilit? Lautim, sokolit. Token e kom blerë nga të gjallet, me të vdekur, me të shpifur, s'kam fun. E mirat vëtë marrësh para tua. Gjera. Mëri parat. Shko rrugës sade. Toka është e imja. Nesu gjarap. Toka nuk hajt. Për njësan. Gjarap. Thuja qafa, nesu. Gjere birë. Gjere pobë. Hajde. A më nesu gjare burë. Po, po mirë. Duke si ju kanë zjerë punë kjo ardhja ime. As një punë fare. Ti ke ardhë të njërë se tu, Gjasokoll. Ke ardhë në shtëpinë tënde. Rapin e një. E njohen të gjithë. Aha. Rapi, rap. Përdi që është nga të ruarë. Mos si vini rotull fare. Ashtë të shitur, apo nuk është të shitur? Ti më rëfë sa malet, Arvla. Po ne 4 muaj që të dinim të vdeku. Rapis në oqë, qafë që së në oqë. Ja t'ja shisnim, ja t'a vrisnim. Thashë së kollë s'ka më. Pas i shkoj djathë, le të shkoj edhe hira. Toksja që të më një faqëmimi, por kullës jo. Kullën thashë së shesë. Kam të vlaut. Le të rinjë ashtu. Le të hendët në për të zëri ti. Hia ti. Aje një ashtu. Toka. Toka, braqenka e rapit. Mimi një kemi folur, preparat nuk janë marrë. Po shkoj dhe në shpisa ora. Së të largohen njërzit, njërë mjeshtet. E mos zë dim një kështu. Ne. Veni dhe të dyrë në atë katë atje. Por anon të vovon. Një bon gati plaçkat. Mërë këtë djallë, më sërëzohet të. Me jush nëshë. Po kjo është në mëllë njështu. Po nisëm, baba. Po ku po nisë shëre? Për Gjermani, baba. Pata leje vetëm për 4 ditë. Po jenë menda nuk je. Po jenë keqë. Por s'kam shtetë tjetër. Ti në Gjermani më jo. Ja dham një Gjermanisë. E hëngri. Mjaftë. Nuk kam katë, jam bëj, baba. Unë kam fëmi. Kam betur edhe shpia për gjymësi. Nuk e kam letë. Duan e vite që shkoj, por la pensioni. Njemi marë kanë mujë fështirë që i piton edhe i gjallit. Unë po të përmë, shprosë të vjuthin edhe në shpitantën.
Nëse ke vendosë të shkosh, mërë dhe gruan tënde me vetë. Mua më kalëshua ljaku. Së mund të vi më rreth asë të mi vetu asë gruas tënde. Aha. Asë i pas ka vajtur puna. Ashtu tia? Qështë? Dhe qështë po pyta? Mua në jem të kurën e përbot të tilua e bishtë e burtës dhe bashkë të mija! Qështë? Gjeli, gjeshka shporu për shpisë! Qështë të mëjtë? Të mëjtë arë një shpëllë! Në më ishtë një shporu! Buster, buster! Buster! Unë shkëjtë të shkati! Shkati! Morën mend! E të mburën të liqë, i rarë i gratë! Ko shpallë këti plako se të kësha bëtë tonë! Përgjë! E mbaj me që ka bëtë tonë! Kur të thëmë po që jetë ashtu, të të shku të gjonë! Buster, buster! Rapo!
Ndalu! Që shë o matë, ha, shka që? Që që? Që që? Kam deku, vla. Kam dekur si shkruar i nanës. Ljuten si përgjat të rritë.
ka ka shkuar. Selmani? Asaj s'ka vdekur. Ka shkuar. Romema? Romema, edhe i vllai, lot kanë shkuar. Ti rënda smukteve, ma le hanën vej. Mbeta atje, me zote. Në vala në kushërin të i për për tokë. Për t'i lëon, mua më kanë vrash. Për ti? Ky nuk jetë. Nuk mundë se është varur atë vit në dalë. Thank you.
Carlos, borde, trinque. Borde. Babai më ka vdekur moti.
Kur jam kthyer nga mërgimi e shtethja, kam gjetur afër një kepi. Ma ka lënë amanet t'ja sjell në Berlinje. Ja ku i kam. Pa dalë një herë, dalë. I kujt je ti? I cilit? I Sokoli. Kjo që po flisni ju është e pamundur. Po bie mirë. Nga erdhe. Nga hyre në këtë shtëpi. Nga vije gjithë botër. U ktheva ta kryja manetin e babaj. Zoti qoftë me ty, bie. Unë shkova. Për i pje kafën gjatë. Faleminderit, bie. Një herë tjetër. Së po kuptoj për gjithë dekur po pjetë. Po një së është bardhi. Dë gjëve ti, Gjergjajin. Ikni prej ti. Ku shkon, Han? Po shko është të gori. Thank you.
shtën dhe zjarën. Si për fretë. Së po marrë veshë. Ndo një ullëtar që ka zanata. E ja partë. Thank you.